Ja cili është personi që I thot Bora Zemanit të dashuroj. Bora Zemani është par ditën e sotme në shoqërin e mashkullit që I ka rëmbyer zemrën, madje ata bisedojnë së bashku dhe ai shpreh hapur dashurinë që ka për Bora Zemanin, duke I thënë: Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nëse më jep pak celularin, unë do të dashuroj akoma më tepër, duke bërë që Bora t'i thotë, mami duhet pa kushte, jo duke të dhënë diçka, arbori ka qeshur, dhe këto kanë qënë bisedat e Borës me djalin e saj simpatik arborin, I cili shihet nga dita në ditë shumë I bukur. Thank you.